عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب رواه أحمد. E falenderojmë Allahun të baraka wa ta'ala, i dërgojmë salavat dhe shumë selame më të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar vëllezër dhe motra, po e fillojmë me lejen e Allahut një serial të ri, një numër të serialeve për një temë shumë të rëndësishme, e këto seriale kanë të bëjnë me istigfarin dhe duan. Me istigfarin dhe lutjen, istigfarin, kërkimin e faljes ton që ne i bëjmë kryusit ton Allahu të baraka wa ta'ala. E lusim Allahun të baraka wa ta'ala që ky fillim i ynit jetë fillim i mbar dhe i bekuar, sikur se që lusim Allahun fuqiplot që të kemi dobi prej gjërave të cilat i dëgjojmë, prej gjërave të cilat përkujtohemi, kemi dobin në këtë dunja dhe në dunjan tjetër, insha Allahu ta'ala. Porosia e parë në fillimin e këtyre serialeve titullohet Mos u piklo, shpeshtoje istigfarin. Nuk ka dyshim se kërkimi i faljes nga Allahu te baraka wa ta'ala, ne do ta quajmë istigfar, një term që duhet ta njohim dhe duhet ta dim. Kërkimi faljes nga Allahu te baraka wa taala është një prej shkaqeve dhe një prej faktorëve më të fuqishëm i cili bëhet shkak që ne të marrim të mirat edhe në dunja edhe në ahiret. E padyshim shpeshtimi i kërkimit të faljes nga Allahu, respektivisht shpeshtimi i istigfarit, është qelësi i çdo të mire insha Allahu Teala. Kur i lexojmë ajetet nga Kurani famadh, të cilat na porosisin me istigfarin, një ashtu kur i lexojmë edhe hadithet dhe porositë e Muhamedit alayhis salam që flasin për istigfarin, kërkimin e faljes nga Allahu te baraka wa taala, janë të shumta, janë të ndryshme dhe gjitha këto na nxitin që ne ta kuptojmë si një nevojë permanente kërkimin e faljes prej Allahut të baraka wa taala, istigfarin. Të nderuar, me lejoni të përmendi disa hadithe të zgjedhura në lidhje me istigfarin, kërkimin e faljes nga Allahut të baraka wa taala. Thotë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Men ahabba an tusirrahu sahifatuhu falyukthir fiha min al-istighfar." Hadithi është i vërtetë, thot pejgamberi alayhis salam. Kush dëshiron që nesër kur ti shfaqet fletushka e tij, dosja e tij, civia e tij, kush dëshiron të jetë i gëzuar nesër në ditën e Kiametit kur i del përpara libri i tij, fletushka e tij në të cilat janë të regjistruara veprat e tij, falyukthir fiha min al-istighfar, atëra ai le ta shpeshtoj sa më shumë istigfarin. Do të thotë në dunja le të kërkon falje nga Allahu sa më shumë, le të thotë sa më shumë astaghfirullah, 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 me qëllim që sa më shumë kjo fjalë të jetë e regjistruar në librin tënd,
E nesër kur do të dalim para Allahut të barëk wa ta'ala dhe do të shpaloset fletushka e çdo njerit prej neve para Allahut, ne insha Allahu ta'ala, nëse kemi arrit të regjistrojmë shumë istigfare në dosjen ton, ne do të jemi të gëzuar insha Allahu ta'ala nesër në takimin ton me Allahun të barëk wa ta'ala. Të ndëruar dhe shumë të respektuar, dëgjojni hadithin e dytë. Thot i dashuri ynë sallallahu alaihi wasallam, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Edhe kjo hadith është i vërtet. Thot pejgamberi alayhis salam, i lumi ai njeri që nesër në librin e tij, në dosjen e tij, në fletushkën e tij do të gjen shumë istighfare. Allahu akbar. I lumi ai njeri që nesër në takimin e tij me Allahun fuqi plot, gjellë vë ala, kur i del para libri ti, i zbarë dhe dosja e ti, gjenë të regjistruara në librin e ti shumë istikfare, nga sa i gjatë jetës se ti, në vazhdimësi, e ka përdorë fjallën, astaghfirullah, astaghfirullah, o Zotim, kërkoj falje, Allahumma gëfirli, o Zotim, më falë mua, Allahumma gëfirli, o Zotim, me falë mua. I lumja i njëri i cili në dunja regjistran shumë istigfare dhe do tjetë i lumëturuar sigurisht në botën tjetër, insha Allah o ta'ala. Dhe gjaj në hadithin e tret, thëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, po ashtu hadithi vërtit, la yaqdillahu lil abdi qada'in illa kana khairan lehu. Nuk ndodhë që Allahu ti caktoj një caktim, një kader robit të ti, vetëm sa ajo është khajr për të. Allahu Ekber. Çdo caktim që Allahu fuqiplot e cakton për robin e ti, ajo është vetëm khajr për të. E kanë pytur njëherë Ibn Tejmin rahimullah në lidhe me këtë hadith. Dhe i kanë thonë, o Sheikhul Islam, a edhe kur bën gjuna njeriu është khajr për të? Nga se edhe njeriu kur mëkaton dhe kur bën gjuna, edhe kjo ndodh me caktimin e Allahut te bareku te ala. Edhe kjo është në dijen e Allahut. Ibn Tejmi u përgjigj, tha po. Edhe kur robi bën gjuna, edhe ky moment dhe ky caktim është khajr për të me një kusht. Nëse robi automatikisht pasi të mëkaton, pasi të bën gjuna, ndin keqardhje. Pendohet të Allahu, bën istikfar, thëtë astagfirullah, kërkon falje, dhe për ullet dhe dorëzohet para Zotit ti. Nga se gjunahu, momentin kër robi bën gjuna, dhe më katon, ati i kujtohet, sa i duhet të pendohet. Shpirti e ti qërtus, nuk e len të qetë, sa i nuk dëshiron të shkon të Allahu me atë gjuna, dhe dëshiron të fisnikron dhe të pastron shpirtin e ti, për ato ndin keq ardhje, për ato vendos të pendohet, të bëhet pishman, të kërkon falje nga Allahu dhul gjelal, me për ulljen dhe për kushtimin maksimal. Për ato Allahu të barëk wa ta'ala, thot në Kur'anin famlart, dhe këtë ajet e përdor Ibn Tejmi ajetin 46 nga surja Nisa, për me dëshmu dhe për me argumentu, se edhe kur robi bën gjuna, dhe është caktimi Allahut, edhe kjo është hajrë për të, nëse pendohet, nëse ndin keq ardhje, nëse bën istikfar, nëse për ullet të kallahu, nëse gjunahu e nëzit ato qaj të erit për kushtimin e ti për Allahun, e siel ajetin 64 prej surës En-Nisa, Allahu të barëk wa ta'ala thot, walau annahum idhalemu anfusahum gjauke fëstagfarullaha wëstagfara lehumur rasulu la wajadullaha tawaban rahima. Si kur ata të cilet i bënin pa drejtësi vetës së tyre, kishin më ardhur te ti, o i dërguar i Allahut, dhe kishin më kërku falje nga Allahu, dhe ti do të kërkoje falje për ta tek Allahu, la wajadu Allah tawaban rahima, ata gjithsesi do ta gjenin Allahun, ai i cili është pranuesi pendimit të tyre dhe është mëshiruesi. Allahu akbar. Andaj Ibn Tejmi rahimahullah, dhe me këtë për dëshiroj të përfundoj, nga eksperienca e ti, thoshte, kur unë nuk kisha vizion të qartë për një çështje, kur unë nuk e kuptoja një çështje,
dhe mu mbyllte mendja ime, njemi herë, thoja, estagfirullah, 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 me shumë apo ma pak, pas asaj, Allahu ma hapte mendjen time. Pas asaj, Allahu me mundësante ta shoh të miren, ta kuptoj të vërtetën për një çështje të caktuar. Në të thëtë, Saher Ibn Taymi nuk ka mujt me e kuptu një qështje, apo nuk ka mujt me e pa një qështje, apo nuk ka qenë në gjendje të mërë një qendrim të caktuar për një qështje të caktuar, ka thonë njëmi herë, estagfirullah, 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 estagfirullah. Më shumë apo më pak, dhejri sa Allahu ja ka hapë mendjen dhe zemrën e ti. Andaj, nëse ne dëshirojmë që të mos lejmë vend për piklimin dhe zemrimin në zemra dhe në mendjen ton, le ta shpeshtojmë istikfarin nga se kjo është një ibadet shumë i rëndësishëm për ne në jetën ton në këtë botë dhe në botën tjetër, insha Allahu Ta'ala. Derin takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.